akşam siyerim ara. Sürat ve sire otum sebe zize me anjlatın hepsi. Ma telefonin, çatı bir şey. Se, këm bëdët me thire, o, Gjek, e kom vesh një ajra, e kom impuls atë. S'kom ma shumë, më s'm hashtë. Ja, bëzët e drof telefonin e para 100 vjetë. Me komplet për këto, me njërz dekta. Shfar fëmë në papoki? Për ku i po të sytë mëj? Pët miri paske, mashallah! Ah, po mirë jam vëna, se gjithë pun po qëtë me rri qëtë arsimtorin e gjeografisë. Ani shumë rake me vizyre, u familja. Mirë, parët e dorsmës. Që është dorsmë, se atë dhe më martu ua? Që i kumë gjiru dorsmë tonë dhe ku i martu me rabime. Që tash më kujtëve, që tash më kujtëve. U, ati ja. Kësë me poshë familja në hësë pati. Ke kajtë në vetë se ja? Po, kështë sa? Po jo, përpëshdo që të paska ndokë më steshjet. Ori original ja, hit hit e bona. Shaban, pak e orën se la, ha? No, Shaban, zotri Kim nana jelë. Oj, ne unë në ty. Qështo më bë nërbës që s'për gjigjat? Tani po bëna nërbës, pëse po bëna nërbës? Tani po mënuna me mor vete me këmi, tani po bëna nërbës? Hajde o mashen, pëse po mënuna me mor vete me këmi, s'po mëj me mor vete me këmi. Tani ta po bëna nërbës, pëse s'për nërbës për nërbës, e më përfull me nërbës, tani po bëna nërbës, e mashen nërbës, pëse për fulli për nërbës, pajtës!